I dërguari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe i dërguari evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak thanë të mërkurën se po bëjnë përpjekje që të gjejnë një zgjidhje për çështjen e reciprocitetit në përdorimin e dokumenteve personale dhe targave të makinave që të shmangin tensionet në teren. Ata i bën këto komente pas takimeve në Prishtinë me udhëhecit e Kosovës para se të shkojnë në Beograd në përpjekje për të siguruar marrëveshje mes palëve. We are here to make sure that nothing bad will happen. Ne jemi këtu që të sigurohemi që asgjë e keqe nuk do të ndodhë, tha zoti Lajçak, duke mos dashur të jap hollësi lidhur me propozimet e moshme për zgjidhjen e çështjes. Is the most important message is that we are here together with Gabriel Escobar first of all to show that the unity between European Union and United States. Ajo që është porosia më rëndësishme se ne jemi këtu së bashku me Gabriel Escobarin, së pari për të treguar unitetin ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara që është i plot dhe po punojmë së bashku kur vjen puna te normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Dhe e dyta, faktori ndërkombëtar është shumë i shqetësuar për atë që kemi parë në terren me trotin Nikorik dhe presim që ne të gjithë së bashku negociatorët por udhëhecet e Kosovës dhe Serbisë të mos lejojnë që kjo të përsëritet më 31 gusht dhe për këtë jemi këtu, tha zoti Lajçak. Both sides have assured us that they don't want any escalation, they don't want violence. Të dyja palët na kanë siguruar se nuk duan përshkallëzim, nuk duan dhunë një shtator. Pra tani jemi këtu për të siguruar që të gjitha dëshirat e mira dhe ai optimizëm të shndrohen në një propozim konkret, tha zoti Escobar, duke nënvizuar se vizita e tij lidhet me ofrimin e mbështetjes për dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. And beyond that, I'm here to support actually Kosovo and Serbia to find a way forward on all of these difficult issues. The details of how they get... Unë jam këtu për të mbështetur në fakt Kosovën dhe Serbin për të gjetur një rrugë përpara për të gjitha këto çështje të vështira. Hollësitë se si ata ecin përpara është më të vërtet për dialogun, por unë doja të sigurohesha që njerëzit të kuptojnë se vizita ime këtu ishte vërtet për të treguar mbështetje të plotë për dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian, tha zoti Escobar. Zoti Escobar dhe Lajçaku takuan ndaras me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti në vazhdimin e përpjekjeve për të shënuar përparim drejt një marrëveshje që do të shmangte tensionet në teren, të cilat pasuan reagimet serbe ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për zbatimin e reciprocitetit për përdorimin e dokumenteve të identifikimit dhe targave të makinave. Vizita e tyre pasën takimin e javës së kaluar në Bruxelles ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku nuk u shënua ndonjë përparim, por me pajtimin që të vazhdojnë përpjekjet për një zgjidhje. Ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill tha mbrëmë në një intervistë me televizionin serb në një se Serbia shkoi e përgatitur në bisedimet e Sajentës, gjë që nuk mund të thuhet për palën tjetër. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili foli të mërkurën për herë të parë për ecurinë e këtyre bisedimeve, tha se ka pasur propozim që të rikthehen targat e automjeteve me akronimin KS, neutrale ndaj statusit politik të Kosovës. Mirë po opsionet ku Kosova duhet që të prodhoj targa neutrale për vetveten nuk vinë konsiderim. Me mu si kryeministër, me këtë udhëheqje demokratike pas zgjedhjeve të 14 shkurtit vitit kaluar, nuk mund të ketë prodhimtari status neutrale në Republikën e Kosovës. RKS-ja në tabelat e Kosovës. Dhe madje kjo është në përputhje edhe me vetëzotimet e Beogradit të bëra në Bruxelles. Kryeministri Kurti tha se gjatë bisedimeve në Bruxelles, pala serbe nuk ka pasur angazhim dhe propozime konkrete. Ai tha se Serbia pa nevojshëm dhe krejt artificialisht është duke përshkallëzuar retorikën dhe veprimet në fushën e sigurisë, ndërsa po kërcënon qytetarët serb për të penguar integrimin e tyre. Si e tillë, kjo përbën synim të drejtë për drejtë si të sigurisë nacionale ashtu të rajonit në tërësi. Mendoj se këto kërcënime synojnë që padrejtësisht të krijojnë epërsi në negociata, duke kërcënuar Bashkimin Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Mbretërinë e Bashkuar me tensione në të ardhmen. Prezidenti serb ka akuzuar Kosovën për refuzimin e çdo kompromisi, ndërsa ka theksuar se qëllimi i vetëm i Prishtinës është shfuqizimi çdo gjëje që ka të bëjë me shtetin serb dhe përndjekja serbëve nga Kosova. Ai ka paralajmëruar se serbët e Kosovës mund të largohen nga të gjitha institucionet nëse nuk gjetet një zgjidhje për shqetësimet e tyre. Ky paralajmërim u ritheksua sot nga kryetaret e katër komunave në verin e Kosovës të banuar me shumicë serbe gjatë një mbledhje të tyre të përbashkët lidhur me çështjen e reciprocitetit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shevu, Prishtinë.